Albion Brahimi me dy vëllezrit e tij po ktheheshin nga Mali kur një person i veshur me uniformën e ushtrisë serbe u ka dalë në rrugë dhe i ka qelluar me armë të tipit Kalashnikov. Ardian Brahimi ka humbur jetën kurse Alberti dhe Albioni kanë mbetur të plagosur rënd. Ngjarja ka ndodhur sot në orët e hershme të mëngjesit, teksa vëllezrit kishin shkuar për të prerë dru në Mal, përkatësisht mes fshatit Koshtov dhe Zubin Patok në territorin e Kosovës. 18-vjeçari Ardian Brahimi nuk ka arritur të mbijetoj plagëve të marra nga automatiku, ndërsa dy vëllezrit e tjerë, Alberti 19 vjeç dhe Albioni 16, edhe pse me plumba në trup kanë arritur të shpëtojnë, ndërsa ndodhen për trajtim në qendrën klinike universitare në Prishtinë. Albioni i shtrirë në mjekim intensiv tregon se si ka ndodhur e tërë ngjarja, duke thënë se kanë qenë duke u kthyer kur një person i ka gjuajtur me armë zjarri. Ai keni po? Po. Au kam rroba normale apo pas uniform? Uniform. A të kujtohet çfarë uniforme ka pas? Çfarë uniforme ka pas? Kësenet, të shtovarë që që kërë. Ju një konë të predru? A i një konë klinë e Kosovës, në Kosovë? Po, me të e të tëvë. Më falë? Me të e të tëvë. Ndërsa drejtori klinikës emergjente Bastri Lenjani ka folur për gjendjen shëndetësore të të plagosurve. Në bazë informatave të cilët i morëm nga mjeku kujdestar, operator dhe anesteziologu, aktualisht bëhet fjalë për një gjendje stabile, dhe më thonë të lëndurit të dytë me një gjendje të rëndë shëndetësore dhe qikojmë në orët më të tjeshme se si do të shkojë rrjedhja apo trajtimi i të lëndurit në fjalë. Ndërkohë, policia e Kosovës bashkë me prokurorët po vazhdojnë ekzaminimin e vendngjarjes, ndërsa deri tani nuk kanë gjetur ndonjë provë apo person të dyshuar.